Pas dy ditësh intensive në qarkun e Elbasanit dhe Korçës, ku dje pas dite zhvilluam edhe konferencën rajonale të programit për Rinë Shqiptare për Korçën, vi sot këtu me kënaqësinë e zgjerimit më tejshëm mbështetjes për programin tonë. Kemi pas një dyshim programin më të detajuar qeverisës që një forcë politike shqiptare ka pasur në këto 22 vjet. Kemi pas një dyshim programin e vetëm për të nxjerrë Shqipërinë nga kriza ekonomike, sociale dhe demokratike dhe për ta rilindur vendin tonë. Kemi pas një dyshim programin që e bën më të qartë se asnjëherë zgjedhjen e shqiptarëve. Mes rënimit më tejshëm apo një rilindje shqiptare, mes rritjes papunësis apo punësimit real, mes taksës shesht apo taksimit ndershëm, mes mbytjes biznesit në rrugën e shkatrimit konkurencës apo mundësive për të bërë biznes falë lirisë konkurencës, mes arsimit e shëndetësis si pas gjepit apo shërbime publike si pas nevojës, mes braktisës fshatit në gropën e varfrisë apo zhvillimit rural me mbështetjen e fuqishme të qeverisë për çdo prodhues në fshat, mes atyre që me qasjen e tyre stimulojnë krimin dhe nesh që jemi gati për një luftë pa kompromis kundër krimit, mes Shqipërisë që sakatohet për ditë dhe lëngon mes plerash, duke importuar plera toksike nga jashtë, apo një Shqipëri të pastër, ku pasuritë e natyrës mbrohen duke krijuar mirëqenie. Ende më shumë akoma, në 23 qershor, shqiptarët duhet zgjedhin mes politikës si mjet përfitimi, apo politikës si fuqi ndryshimi e zhvillimi. Mes një qeverie që funksionon si një biznes privat, duke rënuar vendin, apo një qeverie që i shërben vendit dhe qytetarëve pa dallim, duke rilindur. Mes një vendi ku qeveria ndan e dhunon njerëzit në emër të interesave të ngushta politike, dhe një vendi ku qeveria bashkon popullin dhe respekton çdo individ në emër të interesave kombëtare dhe në respekt të lirive dhe drejtave kushtetuese të personit. Por sigurisht në fund fundit, njerëzit në 23 qershor do duhet zgjedhin dhe mes dy skuadrash, mes një skuadre të lodhur, kukullash, të pronarit të Partisë Demokratike dhe skuadrës sonë kombëtare të rilindjes. Sot unë jam i bindur se ne po japim Elbasanit një arsye më shumë dhe shumë të fortë, jo vetëm për ta zgjedhur, po dhe për ta besuar deri në fund skuadrën tonë. Me mirënjohje, unë e përshëndes dhe e falenderoj dekanen e Fakultetit Ekonomik të Universitetit Aleksandër Gjuvani të Elbasanit, Evis Kushi, për shëmbullin e shkëlqyer që po jep botës akademike shqiptare, duke u përfshirë drejt për drejt në përpjekjen për një rilindje shqiptare. CV-ja e Visit është shumë e gjatë dhe shumë e pasur në publikime shkencore, por pa dyshim si një vajzë e lindur në lagjen Kalat e Elbasanit dhe si nëna e dy vajzave të vogla, ajo e meriton respektin tonë në radhë të parë për faktin se na bashkohet për të kontribuar për qytetin e saj, ku ka vendosur të ndërtoj jetën e familjes së saj të re. Por pa dyshim dhe për studentët e saj, të mbetur në kurthin e një politike që i ka qorruar universitetet me perçën e politizimit më të shkajshëm. Evisi ka qenë një studente e shkëlqyer e Staffordshire University të Anglisë, ku ka studiuar për 5 vjet për PhD-n për ekonominë e turizmit, pasi ka përfunduar Fakultetin e Ekonomisë në Tiranë. Sot ajo mban titullin profesore e asociuar dhe siç e thash, është zgjedhur dhe ushtron aktualisht detyrën e dekanes Fakultetit të Ekonomisë në Universitetin e Elbasanit. Për Partinë Socialiste të Elbasanit dhe për gjithë ne, përfshirja e Evis Kushit në skuadrën tonë kombëtare të rilindjes është një arsye më shumë për t'u krenuar përpara Elbasanit dhe gjithë Shqipërisë për këtë skuadër fituese. Evis. Faleminderit. Në radhë të parë, më lejoni që të falenderoj Partinë Socialiste dhe kryetarin e saj, Edi Rama, të cilët më ftuan që të përfaqësoj qytetin tim të lindjes, Elbasanin, në zgjedhjet e 23 qershorit. Në këto 15 vjet të karrierës time profesionale, unë jam përpjekur maksimalisht të jap kontributin tim
për Fakultetin Ekonomik të Universitetit Aleksandër Gjuvani. Ky kontribut ka konsistuar në formimin e profesionistëve të rinj dhe në kërkimin shkencor. Sot ama jam shumë e lumtur që Partia Socialiste më jep mundësinë që ky kontribut të jetë më shumë se sa kaq. Kontributi im do të jetë jo vetëm për Fakultetin Ekonomik, por do të jetë për Universitetin Aleksandër Gjuvani dhe për në përgjithësi për qytetin e Elbasanit. Gjatë gjithë këtyre viteve unë i kam qëndruar larg politikës për shkak të problematikave që ajo ka shfaqur në realitetin shqiptar, ose për shkak të paragjykimeve që në përgjithësi opinioni publik ka për sa i takon klasës politike shqiptare dhe moralit të klasës politike shqiptare. Megjithatë, sot unë e kam kuptuar dhe jam shumë e bindur që nuk duhet të tërhiqem më dhe për shkak të problemeve të vështira dhe situatës në cilën ndodhet vendi ynë, duhet që patjetër me anë të politikës dhe sidomos me anë të alternativës së Partisë Socialiste, ne të gjithë përpiqemi për të dhënë një kontribut më shumë. Unë i bashkohem kësaj alternative me një përkushtim të madh dhe me besimin e patundur në fitoren e 23 qershorit. Faleminderit.